Lustrimi i këpucëve ka fillu si ide në Shkodër. Së pari herë kemi bo në hapsirat publike në rrugët e Shkodrës. Kemi qenë tëftume në prej një organizatës atje dhe kemi mendu dhe kemi bashkëpunu me shtëpit rehabilituese të grave dhe kemi marrë histori të tyne dhe i kemi zhjetë disa histori për mi tregu për gjatë lustrimit këpucëve të burave, kemi tregu histori të tyre, do më thonë histori shumë vështira, histori shumë të dhemshme të grave që kanë prietu të unë. Këpucë, a do më thonë që jene mundu me u vendosë në këpucën e Sicilës? Që ka simbolizu këpucë? Gjithë kush, po më pëlqen shumë që shë... Që shë sa të jo, pa që shë... E vërtit është të thonë. Që kjo është e mira arti, se shto kush mundet me pa ndryshe edhe e fuqizanë sa ma shumë punën. Edhe mund të mirët edhe ajo, po një farë mënyre, po kemi dasht me nda historit e tyre për mes njerëzve, edhe kemi dasht me qenë qaj që ajo mënyre komunikimit për mes lustrimit këpucëve se në për shpi për shambu kitë gratë e bojnë atë punë. E bojnë një pastronë kitë këpucët e shpisë. E kur dalin në hapsim publike, kemi dasht me qi që ato se të sa do në hapsira publike e shaveq bura, por nuk është një punë që është e dëshirushme, ose këse është pak nështë ta një punë poshtru se, po prapë se prapë, është një punë që folë për që të punën, edhe pse është pështru se folë për edhe që të punën e lidhet edhe me këtë punën e historive të grave që shkanë heke dhe që ka kanë përjetu. Edhe përgjatë ati procesi o shumë interesant që shë reagojnë njerëzit, se ti je, për shambull, në Shkodër, në kujtojt ti je të bo të ilustru këpusa dikujt një burave, zakonisht e burat edhe kanë një farë mënyre një qëndrem kështu me nejtë ma ma serios se janë bura dhe sara afrohen edhe kur janë si do mësë një moshës ma vjetër një generat ma vjetër ata afrohen edhe rinë serios edhe ti ju të të regu një histori shumë dhemshme edhe i thu fillimisht ku me të regu një histori nëse pranon po s'ki nevoj për pages edhe a i pranon thëtë okej po edhe po afrohet edhe ti të regon një shka shumë dhemshme e spjegon edhe a i të që që to kje haru po nuk është i interesumë që... është indiferent të të njështë. Që që tu, të me thonë edhe e vrenë sa... edhe e vrenë edhe që kjo... si kur je fuqia, roli... edhe fuqia që e mbanë puna... edhe aden a i si burë, ma i më shumë... edhe ti e tu i pastru këpucët edhe a i që shësillet me ty. Po ka pasë edhe raste tjera që nështë anë i burit njëtës... moshë në generatës ma vjetër ka... ka qenë shumë interesuma shumë për histori se sa për... edhe adin ka, edhe që ajo që ka në thonë atar, ka qenë shumë rëndësishme si një farë njëre këllumëtimit ose me po ase ku jena nësi që është një qëto. Punën privatet grus me bo publike, dhe një punë që s'paguhet, me dollë të në shesh, me bo edhe me të pagu me një histori që dënë mja të regu dhe me dëgju, me të dëgju historija. Po që po të lullë, ajo nuk në gënë se ka vëmendjen e që është burë, plakë edhe menën që veç ose ka posë të grosh, nga pëshim bravo goca në shkote, bravo, që për punani. Po të gjithdo punë është e mirë, me nështë që pejpojnë për pare, dhe të gjithdo punë është e mirë, nuk është mare me punu. Po është edhe interesant me po që është empatia është ndryshe në gjeni, të me thonë se burat jënë rritë më konë të shkëputën prej. Të me thonë me luqë atë rolin është edhe nuk njëhan që është to, sa që qa që janë mësu me atë rol, edhe a i thëtë qërma pak ma qëto, se thëtë nëse e ngajune, nëse lidhna me një personë edhe me qëtë storja, unë e dokna i dapëtë, se dokna, është interesant se gratë nuk e kanë qatë, presim për që ata në shumë aspekte, gratë më tukën shumë atë hapëna, në është edhe vash për faktin që kur je i shtypon edhe je i mësu me mësu edhe për kjerve, jo me menuj që pëthët, hana, unë i di krejtë që shë janë këtë pura që menuj që i din këtë sanë. Mesajin, fuqia mesajit që e kene përqunë.